Nga vendi ku 24 vite më parë, shqiptarët rrëzuan diktatorin komunist, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka çuar një mesazh të qartë qeverisë, që sipas tij është qeveri neo-hoxhiste. Ram Mameta është në thelbin e veprimit saj një qeveri neo-hoxhiste, që nuk mund sjellën verin, por ka sjell asfiksimin e ekonomisë, goditjen e pronës dhe lirive të qytetarëve, monopolet, taksat e larta, tendencat për eliminim të opozitës, arrogancën dhe arbitraritetin e shkollës vjetër antidemokratike. Është qeveria që frikson, dhunon dhe plaçkit pasurit publike dhe individuale për interesa vetjake dhe klanore. Basha tha se qeveria e sotme është një devijim i pabes nga akti 20 shkurtit, dhe ajo është opozita që sipas tij nuk do ta lejojë këtë model politik. Sot është koha të hedhim tutje modelin hoxhist i thtarëve të pushtetit absolut. Sot është koha të luftojmë terrorin mbi shqiptarët. Sot është koha të luftojmë kriminalizimin e politikës, është koha të luftojmë për të drejtat dhe lirit, është koha të punojmë për dignitet dhe mirëqenje për çdo shqiptar, është koha të çojmë Shqipërinë përfundimisht në Europë. Ajo që ra në sy ishte mungesa e liderit historik të së djathtës shqiptare, Sali Berisha. Rëzimi i bustit e Enver Hoxhës në 20 shkurt 1991 është rënjosur si një datë historike në ngjarjet që ndikuan në rënien e sistemit komunist në Shqipëri. Revolta popullore që çoi në rëzimin e shtatorit së diktatorit kishte nisur qysh në protestën e fundit të dhjetorit për të shpërndarë më pas në të gjithë qytetet e vendit.